Presidenti i zgjedhur ka shpërthyer në akuza dhe deklarata të forta pas ngjarjes së ndodhur në Lezhe, ku LSI pretendon se kryeplaku i fshatit Rabosht u dhunua nga mbështetës të Partisë Socialiste, teksa vizitoi Gjovalin Gjini në shtëpinë e tij. Ilir Meta foli për armatosje të popullit, nëse nuk merren masa kundër agresorëve. Gjithë populli do armatoset, po si lidhi policia ta zagar. Ja, po ta them unë, do të armatosun popullin, po si lidhi policia ta zagar. Kryetari i Kuvendit akuzoi ashpër Edi Ramën duke thënë se rilindja e tij është bërë njësh me bandat. Meta tha se ka komunikuar me ministrin e Brendshëm për situatën e krijuar, ndërsa u shpreh se mbar populli i Lezhës do të dalë përpara policisë nëse kjo e fundit nuk arreston kriminalët që sipas tij i njohin të gjithë. Populli i Lezhës ka drejt të thot banditëve, të cilët duan ta dhunojnë, dhe t'i thot edhe policisë shtetit, në rast është policia e shtetit, ajo pjesë është policia e shtetit, që të veproj, janë kërkim personat, të gjithë i din, ja kam thënë edhe ministrit, i di dhe drejtori policisë, i di akoma mirë dhe shefi komisariatit, që nuk ka ardhur për t'i luftuar, por ka ardhur për t'i mbrojtur, se ka dhe i kushuri që kandidon për rilindjen në Dibër, i di dhe personat të tjerë, prandaj të mos provokojnë më popullin e Lezhës, jo vetëm antarët, simpatizantë e LSI-s, po të çdo forcë politike, sepse nuk kanë shans, nuk kanë shpresë të thyen vullnetin dhe vendosmërinë e njerëzve për të votuar të lirë. Menjëherë pas deklaratës së Metës reagoi edhe policia e shtetit. Nëpërmjet një njoftimi ajo shpreh keqardhjen për sulmin e sotëm nga ana e një lideri politik, por deklaron se personi dhunuar nuk ka dhënë asnjë indicie për identifikimin e autorëve. Policia sqaron se janë kryer të gjitha veprimet hetimore dhe se nuk ka asnjë provë që incidenti të ketë prapavi politike. Ja ku jemi rikthyer në studio dhe duke marrë shkas pikërisht nga kjo ngjarje e ndodhur në fundjavë, do të vijojmë të flasim për fushatën elektorale. Me ne në studio është bashkuar numri 2 i listës së Partisë Socialiste në qarkun Lezhë, pikërisht aty ku ka ndodhur kjo ngjarje, zoti Pjerin Ndreu. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mesi zoti Ndreu. Po çfarë ka ndodhur në këndvështrimin tuaj konkretisht në këtë situatë? Po ka ndodhur një konflikt që është normal në Shqipëri të ndodhë. Dikush ka godit një njeri, është një ngjarje që ndodhe rëndom në Shqipëri, tash ata që i din të gjëra, shkojnë të denoncojnë polici. Ka një artikulim çuditshëm publik, që nga fillimi i ndodhjes ngjarjes nga eksponent të LSI, turravrapi i këtyre për ta marrë dhe për ta shit me i herë, akoma pa mbrit në spital se e goditën disa eksponent Partisë Socialiste është komplet i habitshëm që i vetë demaskon ato në sjelljen politike. Ka vijuar në fakt edhe dje në fushkruj, në Puk, sërish ishin me logon e PS-s, u goditën eksponent të LSI-s. Po flas për ngjarjen e Lezhës. Ngjarjen e Lezhës, aty. Po flas për ngjarjen e Lezhës. Është skandaloze, është një interpretim shumë imoral, po them. Është imoral. Flitet se kanë godit njerëz të Partisë Socialiste, po kush? Zotërin shkonin, policinë e shtetit dhe denonconin, me emra. Po Ilir Meta akuzon dhe policinë e shtetit se është Ilir Meta s'ka lënë njëri pa akuzu këtë ditë, tashti do vijë do akuzoj edhe veten. Si është e vërteta sipas jush për këtë ngjarje të ndodhur në Lezhë? Ne nuk kemi absolutisht as edhe një lidhje, më kam dhënë një prononcim publik, absolutisht as një lidhje me ngjarjen fjalë. Përjashtoni çdo eksponent të Partisë Socialiste? Personi konkret nuk profesional zon dhe e dyta, ne se kemi kryeplaku Raboshtës. Ju lutem, nuk profesional zgjomen e fare. Në pikën as forca politike LSI nuk e konsiderojmë fare rival në garë, po e them. Ne kemi rival Partinë Demokratike atje. Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është rival jonë, sepse nuk ekziston ka disa njerëz që dalin natën duke shitë bler vota, duke bërë pazare, të cilët shumë shpejt do i shikoni se si do përfundojnë, po ne se kemi rival. Në garën elektorale ne se konsiderojmë fare si forcë politike. Dhe s'kemi fare shqetësuar për ta, po ja them publikisht fare, as për atë forcë politike dhe as për një përveç se Partinë Demokratike. Është vetëm një forcë që ne me cilën kemi garë dhe që nuk kemi asnjë incident, absolutisht asnjë problem. Për çfarë ne duhet kemi incident me një forcë politike që unë, po ju them, nuk e konsideroj në garë. E përjashtoni Partinë Socialiste nga ngjarja e ndodhur në fundjavë? Absolutisht po. Dhe i bëj thirrje eksponentët LSI-s të ulin tonet e manipulimeve të ngjarjeve të tilla shturp, që për 2-3 vota më shumë të nxjerrin kësi lloj gjevahiresh më i herë, po pa mbrit spitale morën vesh se kanë godit Partia Socialiste, kjo është e çuditshme.
Sa shkon spital, unë kam punu gjithë jetën në policinë e shtetit dhe kemi rezervu për të dhënë me njerë autorësinë e dikujt, dhe detyrimisht nëse goditet një, po një natë që u godit një simpatizant i imi, si do të thëmë, e goditet në LSI-s, unë se kam thënë këtë. Po së është normali që në fushat elektorale të ketë kaj shumë zonë? Po më falë, po më shgodit edhe mund daqë. Se në Lezhe, në Laç kemi parë që edhe janë vrarë, po normale nuk është. Po dhuna është të zakonshme edhe kur s'ka fushat elektorale, kjo tip dhune. Po së është normale. Por nuk është normale asnjë lloj dhune, po në Shqipëri ka koeficient zero kështu që nuk do të ndodh asgjë. Ka një qëllim të LSI-s për ta acaruar artificialisht? LSI-ja po sforcohet të kacavjerët mos ngjarjeve të tilla për të treguar një histori e cila gjoja po merr, po s'merrem fare me ta gjëra, po merrem me ta, po s'merrem fare, nuk i konsiderojnë ngar, po i them. Dhe historia me datën 26 do ta tregojë se janë inekzistent në gar. Pesha elektorale e tyre për mua. Flisni për qarkun tuaj? Për qarkun e Lezhës është absolutisht është se eksponentët që drejtojnë atje janë pa profitshëm për mua. Është zoti Viktor Tusha që ka qenë kryetar bashkie në Lezhë, nuk është pak. Është eksponent i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nuk marr për të komentoj emrin e kërkujt. Që do të thotë që ka një lloj peshë elektorale. Nuk ka absolutisht asnjë peshë të më rrezikoj fitoren dhe rezultatin tim. E vetmja parti synoni të jetë? E vetmja parti që më rrezikon është Partia Demokratike. Sa mandate synonit merrni në Lezhë? Ne synojmë të marrim 4 mandate në Lezhë. Kemi parë një fushat elektorale që pothuajse në gjithë Shqipërinë është shumë e qetë, zoti Ndreu. Ndërkohë kjo nuk reflektohet në ato çka ju thoni në qarku në të cilin ju jeni. Pse është kaq e tensionuar në Lezhë? Falni, nuk e kuptoj edhe një gjë. I keni ra në batakun e keq informimit. Po nëse ka ato dhunuar sigurisht është e qetë. Në fushatën elektorale si kuptoj tash, mund të zihet dy fshatarë, se zihen brenda familjes edhe pra ju e përjashtoni komplet efektin elektoral. Nuk ka lidhje po nuk ka, po më akuza si bëhet shumë në tym, po të shkojmë të denoncojnë me emra konkret. Po e përfshin edhe policinë si të... Nuk ka absolutisht, po ju them qartësisht, nuk ka absolutisht as edhe një lidhje Partia Socialiste me ngjarjen në fjalë. Ta gjejnë te në një problem që ka e zotëria me ku diun se çfarë ka. Të gërmojnë pak dhe të thonë, mos të turrën me njerë të interpretojnë gjëra të tilla sa turp. Është skandaloze. Jo vetëm rasti i Lezhës, por në 2 ditët e fundit ka patur për shembull një përplasje në Puk, ka patur një tjetër në Fushkruj dje dhe gjithmonë kanë nxituar zoti Meta të artikuloj akuza në drejtim të Selis Roz, por edhe të policisë së shtetit. Ka një qëllim këtu sipas jush? Tani më fali. Ju e njihni edhe Pukën. Fërkime militantësh ka kudo. Më vjen shumë keq. Fërkime zonje, keq kuptime. Tani, edhe ndaj nesh ka pas plot raste të tilla. Para disa netësh më rrethun shtabin elektoral të njësisë Shënkollit falangat e LSI-s. Dhe unë nuk bëra aq zhurmë dhe nuk bëra viktimen e për të bërë dhe nuk bëma si veprim të palishëm. Çuditërisht këta me të marrë një indicie shumë vogël, një konflikt sado banal e për arsye që janë të pashpjegueshme, menjëherë e marrin dhe e përvetësojnë duke i dhënë shpjegime politike që është thjesht një frymëzim i dhunës. Si duket të mezi presin që të ndodhë diçka diku dhe tjetë dikush me test LSI-e, po konflikte që ndodhin ndaj nesh si janë, apo nuk quhen ato. Po ne nuk kemi predispozuar që t'i prodhojmë to dhe t'i frymë. Dhe po ju them edhe një herë, nëse do kishte një konflikt, ne konflikti mund ta ngjallshim me rivalin ton kryesor që është Partia Demokratike. Lasim pak kemi pse të prodhojmë një konflikt me një forcë politike që po ju them edhe një herë qartësisht, nuk e konsideroj fare si rival në garë. Si pretendoni, si po shkon në fakt fushatat, Lezhë ka qenë gjithmonë për hir të vërtetës një qark problematik. Ju kandidoni për herë të parë atje, por mos harrojmë në legjislaturën e fundit, pra në u mbaruan kandidatët për deputet Partisë Socialiste për një arsye apo tjetër në mandatin e fundit që u zëvendësua e mori LSI-ja për shkak se ishte në koalicion me ju në zgjedhjet e 2013-s. Si ka ndryshuar nga 2013-a sot kjo lista e përfaqësimit e Partisë Socialiste me kandidatët e saj në Lezhë? Është një listë e gjatë. Është qartësisht e verifikueshme, janë figura përfaqësuese që përfaqësojnë pothuajse gjithë komunitetet e Lezhës, Kurbinit, Mirditës. Është një listë e mirë shkolluar,
e njohur me kontribute në jetën shoqërore, në jetën politike, kështu që nuk ka absolutisht. Ka rënë ai miti që në Lezhë, në Kurbin, në Mirdit merret mandati vetëm me të fortë? Me të fortit i kanë partitë që bëjnë zhurmë e potere, ne nuk kemi lidhje fare me të fortit. Zgjedhjet e 2013-s nuk treguan këto në fakt. Më falni, nëse më gjykoni me zgjedhjet e 2013-s, unë jam 2017, jemi 4 vjet pas. Jo, po thoni partitë e tjera ndërkohë që ka qenë partia juaj. Po flasim për sot. Nëse do të nesër, hajde të fillojmë që nesër, po ne po flasim për sot. Nëse flasim për sot, për zgjedhjet e 2017-s që pakën Lezhën e drejtoj unë, me drejtuese qarku Lidhja Nikolën, nuk kemi prodhu absolutisht as edhe një incident më të vogël. S'kemi përplas me asnjë aktivitet. As nuk kanë marrë pjesë militantët tonë, as kemi vënë as i flamur, ne kemi filluar fushatën përpara, s'kemi vënë as i flamur, s'kemi bërë as i zhurmë, s'kemi kryer asnjë impakt negativ. Kemi bërë aktivitete shumë dinjitoze, kemi shku në gjitha zonat, kemi pas përkrajen absolute të gjithë njerëzve dhe kanë kuptuar se ne jemi një ekip që nuk prodhojmë asgjë, vetëm pozitivitet. Jeni një ekip që çfarë i premtoni qytetarëve në këtë qark? I tregoni se çfarë keni arritur, çfarë keni bërë për qarkun dhe çfarë pretendoni të bëni? Ne i tregojmë qartësisht njerëzve se si e gjetëm ekonominë në 2013, çau desh që ne ta mbulojmë atë grop skandaloze financiare që na la Sali Berisha me qeverisin e tij. I tregojmë njerëzve se kush është pretendenti për kryeministër Lulzim Basha dhe çfarë ka sjell ai në 4 herë që ka drejtuar në Ministrinë e Transporteve, në Ministrinë e Jashtme, në Ministrinë e Brendshme dhe në Ministrinë në Bashki, çfarë ka bërë që s'ka bërë asgjë, ja tregojmë hapur fare. I tregojmë reformat që në fakt kanë qenë dhimbshme, i tregojmë edhe mos realizimet tona, edhe disa probleme që kemi pas. I tregojmë edhe pushtetin e falur si karamele LSI-s në Lezhë, e bashkinë e kishte, ka edhe 15 diku të 15 drejtori që ka komplet pothuajse pushtetin në Lezhë dhe si e ka administruar dhe me çfarë njerëz e ka administruar, i tregojmë se ne jemi një ekip ndryshe, i tregojmë gjithë filozofinë e ekipit tonë dhe atë që do bëjë qeverisja e Rama dhe që do bëjmë ne si ekip kandidatësh për Lezhë. Por filluan pak nëjsi duaja ndaj Lëvizjes Socialiste për integrim, zotin Ndreu. Sepse deri pak muaj më parë ishit shumë të kënaqur ndaj. Më falni, s'kam asnjë pak nësi për. Po deri tani po thoshit që ju tregojmë se çfarë kanë bërë drejtoritë që kanë drejtuar, mos realizimet e tyre. Deri pak muaj më parë ishit kënaqur nga bashkëqeverisja. Për shkak të asaj tortës së pushtetit që ndahet në mënyrë kështu abuzive, drejtoritë janë dhënë njerëzve që nuk kanë asnjë klasë shkolle, s'dim në shkruajtje emrin e vet. Po pse se thatë më parë? E kemi thënë disa herë. Asnjëherë, deri pak kohë më parë që kënaqur nga bashkëqeverisja me LSI. Më vjen shumë keq. Unë flas për Lezhën, nuk flas për bashkëqeverisjen në shkallë kombëtare. Në Lezhë ka pas një tension të vazhdueshëm marrëdhënies mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Eksponentët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, jo vetëm që kanë pas bashkë, kanë pas të gjithë pushtetin dhe vazhdojnë të kenë një peshë shumë të madhe të pushtetit në Lezhë. Nëse ka kusure pushteti, në Lezhë ka nga kjo forcë politike dhe nga PD-ja që iku. Hajde t'i vëmë përballë gjithë drejtuesit e Partisë Socialiste dhe vëmë përballë gjithë drejtuesit e institucioneve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dallimi është i dukshëm, si nata me ditën. Si është përballë sjellja publike e drejtuesve tanë, CV-ja e drejtuesve tanë, me CV-n e drejtuesve aty është katërcipërisht e dallueshme. Po si është përballja me ata që ju i konsideroni kundërshtar? Fushata udhëheqet nga Aldo Bumçi atje, ka emra si Pret Zogaj, ka acarim, ka konflikt, apo kjo marrëveshja Rama-Basha sikur i ka zbutur tonët edhe në bazë? Ne nuk kemi asnjë problem. Unë kam takuar zotin Zogaj, kam pirë kafe me të, kam takuar kryetarin e Partisë Demokratike, jemi mirë kuptuar, nuk kemi absolutisht as edhe një tension dhe asnjë problem. Unë kam garën me ata, s'kam garë me asnjëri tjetër, të tjerët e kanë me ne. Ne s'kemi fare me unë kam garë me Partinë Demokratike. Dhe për sa kohë, me Partinë Demokratike jemi në rregull, gjithë fishat e tjerë janë fisha që manipulojnë dhe hedhin fisha zjarre të tilla për të ndezë një histori që nuk ekziston. Tani duhet ta marr unë faturën të çdo lloj konflikti që ndodh në Lezhë, është absurde. Gjithçka që ndodh në Lezhë duhet ta marr patjetër Partia Socialiste, po normal se unë jam forca më e madhe politike. Jam më e fortë aty dhe për momentin ne do të na gjujnë dhe do të na faturojnë të bardhë të zezë gjithçka mundeni. Ka një sulm frontal në Lezhë. Dje kanë anëtemuar edhe familjen time, ka një sulm frontal ndaj nesh të pashembullt, që mundohet me manipuluar dhe me sjell fakte skandaloze të turpshme që nuk ekzistojnë.
Por ne nuk na bëjnë asgjë gjë, ne jemi të pandalshëm në rrugën që kemi nisë. Çfarë nevoja ka qarku i Lezhës në 2017? Lezhë ka nevojë për një administrat korrekte radh parë, për djemtë e vajzat më të mira të Lezhës, për një sjellje politike ndryshe, pa njerëz me CV tulet në përkamp, ka nevojë për një program ekonomik të detajuar, ku të paktën në aspektin e infrastrukturës dhe disa fushave tjera të turizmit, ne kemi bisedu me kryeministin dhe jemi dakord për të vazhdu. Ka problem, ka nevojë për një përmirësim shumë të qeverisjes së pushtetit lokal, sepse është përfaqe zezë, po themi, nuk është inekzistente. Por se si do ja bëjmë nuk e di, ne do të tentojmë të bashkëpunojmë me ta, unë do i shtri dorën pas zgjedhjeve kryetarit të bashkisë që ai të çojë projektin në qeveri dhe ne t'i mbështesim për ta zhvilluar Lezhën. Zoti Frokaj. Po. Nuk kam asnjë kompleks për këtë problem, por më duket se ka një aktivitet të çuditshëm të bashkisë në marrëdhënie me qeverinë. Do mundohemi të bëjmë interlokutorin që ne të punojmë për zhvillimin e Lezhës, ne nuk do prodhojmë historira përplasjesh politike, se kryetari është IPD-s dhe ne jemi dhe s'duhet. Fakt është një qark interesant, ka turizëm, ka det, ka mal, ka histori, ka nivel të lartë papunësie? Afër Tiranës ka papunësi, por ka një shans që ka ndër vite, ka shumë emigracion dhe për shkak të emigracionit ka një nivel ekonomik më të stabilizuar se sa për shembull zonat e tjera, si po them Mirdita apo ka zonat e Veriut. Duke qenë se ka dhe turizmin, ka atë ekonomia e turizmit që prodhon gjithsesi në 3 muaj verës është, por ka edhe një sistem shumë të organizuar që ka bile Lezhë mbahet në bumi i restoranteve që themi. Kanë restorante elitare që po themi në Mrizizaneve, Rapsodia, Djella, po themi shumë që janë me nam në Tiranë dhe shumë vetë kalojnë fundjavën atje. Plus qena në Bregdet, disa zona shumë atraktive. Zona të mbrojtura, zona historike. Po historike që bëjnë Lezhën edhe afërsia me Tiranë, bëjnë Lezhën një zonë shumë atraktive, por ne na duhet pa diskutim që ndërhyjmë në infrastrukturë, sidomos në Bregdet. Na duhet të ndërhyjmë në Tale, na duhet të ndërhyjmë në Shëngjin. Unë e di se ka me projektin 1 miliard euro është projektu që të bëhet bypassi i kalimit me tunel që të kalojnë në bllokimin e Lezhës për në Balldre. Ose ne është në projekt me stadion Shëngjin, rruga Shëngjin Velipoj në breg të detit. Pra ka disa projekte shumë atraktive të cilat presin të marrin rrugën e zhvillimit. Tani, ju një parashikim e dhatë, 4 deputete keni objektivin, 4-3 do të ndani? Si do të ndani? Unë mendoj se do dalim 4-3 për ne, për Partinë Socialiste. Ne po punojmë intensivisht dhe s'kemi kohë të merremi as me konflikte dhe as me armatosje e çarmatosje. Të merret presidenti i Shqipërisë si përfaqësues i unitetit të kombit me armatosje populli, se kështu ka shku kjo punë. Tani, nëse trendi 4-3-shit për ju në Lezhë shpërndahet në gjithë Shqipërinë, pretendimi është mbi 71 vota? Më nështë ajo që thotë kryeministri? Partia Socialiste e ka arrit këtë objektiv. Ju nuk du ta kuptoni se 71 nuk bëhet fjalë sot. Sot bëhet fjalë me mbi 72, 73, 75. Të da tregojmë kutitë e votimit mes të 6 qershor. Unë mendoj se me pas datës 26 më rezervojnë një ditë që të bisedojmë për këtë dhe të konkludojmë kush kishte të drejtë dhe kush kishte. Jo, ne do të kemi dhe ditë nga Lezhë, në lidhje direkte, kështu që po të pronotoj që tani... Nuk llogarisni asnjë kosto pushteti në këto 4 vjet? Sepse dhe në 2013 me... Në thash, po sigurisht që kemi pas edhe mos realizime, po njerëzit e kanë kuptu përfundimisht se mos realizimet kanë pas edhe një shkak. Shkaqet që unë ja thash, e para ka qenë gropa financiare që në la, reformat që në fakt janë dhimbshme dhe dikush, domethënë, ka pas shtengesën e vetë ekonomike dhe është krejt normal, po ka 6 muaj që reformat po japin impakte gjitha pozitive, po ka edhe një problem tjetër. Ajo ndarja tortës pushtetit me partitë tjera që as e kanë dash, as e duan dhe as kanë për të dash kur programin e PS-s, s'kan qenë dashamirës kur dhe artikulimit e fundit e shfaqin hapur se s'kan qenë dashamirës asnjëherë, kanë qenë një pengesë, një pengesë në këmbët e Partisë Socialiste. Ka arë fundi i kësaj historie,
Ne nuk na duhet më gjoba gji, gjoba këtej dhe gjoba ndej, gjoba të PD-ja, gjoba të PS-ja bë këtej, ne na duhet qeverisje. Nëse shqiptarët mendojnë se duhet të shkoj prap kjo histori me gjobagjin dhe me njerëz që të vend kushte sa herë duhet miratohet një ligj, duhet japsh një tendra i drejtori, kjo histori nuk vazhdon. Është reforma në drejtësinë mes që shqiptarët pa diskutim që duhet ta mbështesin pa ekivok, është një histori që do ta tjetërsoj një herë e mirë këtë shtet në konturat e zbatimit të ligjit. Ligji do bëhet i zbatueshëm për gjithë, si për shtresat me potencë politike, si me ata që me potencë ekonomike, si për njerëzit e zakonshëm. Ne të falenderojmë, ishte kënaqësi që erdhe sot nga Lezhë, aty ku jeni stacionuar për të folur pikërisht për këtë qark, por dhe për akuzat dhe incidentet që foli presidenti i zgjedhur gjatë fundjavës. Ishte Pjerin Ndreu, numri 2 i listës Partisë Socialiste në qarkun Lezhë, ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Ne do të jemi sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim.